Bojkoti opozitës në zgjedhjet e 18 qershorit për nënkryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është kthim në monizëm, atëherë kur në proces merrte pjesë vetëm një forcë politike. Për mua personalisht, mendoj që zgjedhje pa opozitë nuk kanë në Shqipëri. Do kthehemi pastaj në kohën e sistemit monist. Pa konkurrencë nuk ka zgjedhje. Unë jam që të ketë zgjedhje pluraliste në Shqipëri dhe të ketë gjithë spektri politik të marrin pjesë, që asnjë qytetar mos të ngelin peng pjesëmarrja në zgjedhje. Hysen Osmanaj, nën kryetari i KQZ-s, përfaqësuesi i opozitës, thotë se pa konkurrencë nuk mund të ketë zgjedhje dhe se shpreson që palët politike në vend të ulen në tryezën e bisedimeve dhe të gjejnë konsensusin për zgjidhjen e ngërçit të krijuar. Ai thotë se vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të ndihej më mirë për administrimin e procesit zgjedhor në rastin e pjesëmarrjes së opozitës. Nuk mund të mendoj si gjysma e elektoratit shqiptar mos shkojnë në zgjedhje. Absolutisht. Kështu që unë mendoj që do gjendet një konsensus politik dhe ne do jemi shumë komod pastaj për ta administruar procesin. Pa diskutim që zgjedhje besoj pa opozitën stik. Koalicioni opozitar është deklaruar i vendosur se nuk do të heqë dorë nga protestat dhe bojkoti i paralajmëruar i zgjedhjeve parlamentare të 18 qershorit. Vendimi është pranuar unanimisht për mos paraqitjen e kërkesës për regjistrim si subjekte zgjedhore në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, deri në arritjen e një marrëveshje politike për krijimin e qeverisë teknike me mbështetje të gjerë.